Prej sot nuk do të ketë më paralajmërime për shkelësit në trafik, por do të shqiptohen gjoba sipas sistemit që po zbatohet, pasi edhe zyrtarisht në territorin e Shkupit, Kumanovës dhe Tetovës, si dhe në korridoret 8 dhe 10, filloi zbatimi i sistemit Safe City. Në fazën e parë, sistemi do të detektoj 4 lloje tipike të shkeljeve: parkim të parregullt, tejkalim të shpejtësisë së lejuar, kalim me semafor të kuq dhe drejtim të automjetit me afat të skaduar të regjistrimit. Në paraqitjen e mbrëmshme në televizionin shtetëror, Ministri i Punëve të Brendshme Pançe Toshkovski informoi se është miratuar një rregullore e re me të cilën është rritur pragu i tolerancës për shpejtësinë e drejtimit të automjeteve, respektivisht tolerancë prej 6 km/h për shpejtësi deri në 100 km/h dhe 8 km/h mbi 100 km/h. Това значи дека ако возите моторно возило таму каде што имаме знак од 30 km/h, со 36 камерата нема да ве евидентира за сторен сообраќајен прекршок, ќе ви евидентира од 37. Значи нема порак. До 50. Од 50 до 100 толеранцијата законска согласно новиот правилник е 9. Што значи тоа? Тоа значи дека ако управувате моторно возило таму каде што е дозволено до 50, со 51, камерата ќе ви евидентира и ќе ви пушти порака, односно ќе ве казни системот, доколку управувате моторно возило со 60 km/h. Таму каде што имаме ограничување од 100 и повеќе, над 100 уствари се извинувам, од 101 па повеќе се управува моторно возило, камерата ќе ве идентификува со толеранција од 12 km/h. Значи, таму би добиле казна доколку е дозволено да речеме 100 km/h, а вие управувате моторно возило со 113 km/h. Këto tolerancë sipas tij janë plotësisht të pranueshme me qëllim që sistemi të funksionojë dhe qytetarët të binden se qëllimi nuk është ndëshkimi, por më pak aksidente, më pak të lënduar dhe më pak jetë të humbura. Toshkovski theksoi se disa qytetarë mund të marrin njoftime ose proces verbale që nuk lidhen me automjetet e tyre apo me shkelje që nuk e kanë kryer dhe për të njëjtën mund të paraqiten ankesat në cilën do stacion policor. Çdo qytetar që vëre mospërputhje në të dhënat ka të drejtë i drejtohet cilës do stacion policor dhe të paraqesë se bëhet fjalë për gabim. Sipas procedurës ligjore, Ministria e Punëve të Brendshme brenda 24 orëve do të kryejë verifikimin dhe korrigjimin e të dhënave dhe qytetari do të njoftohet se nuk do të ndiqet penalisht nëse nuk e ka kryer shkeljen. Ai shtoi se sistemi i ri përfshin edhe një mekanizëm shtesë për mbrojtjen e të dhënave personale. Pas marrjes së SMS njoftimit për një shkelje, qytetari do të duhet të hapë proces verbalin përmes një linku, ku për shkarkimin e dokumentit do të kërkohet futja e numrit personal. Kjo është një siguri shtesë dhe përndalon dërgimin e të dhënave personale të persona të gabuar. Ministri pranoi se pavarësisht teknologjisë moderne, mund të ketë edhe gabime teknike për shkak të dritës, kushteve atmosferike apo faktoreve të tjerë që ndikojnë në leximin e targave. Në raste të tilla, qytetarët do të kenë sërish mundësi të kërkojnë korrigjim, i cili do të bëhet në afatin më të shkurtër të mundshëm.